Përshëndetje të gjithëve. Jemi sot këtu për t'ju komunikuar rezultatet e operacionit policor të koduar Gjurma, të zhvilluar nga Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e këtij rrethi për zbardhjen e ngjarjes ndodhur në vitin 2016 në mirëditë, ku mbeti i vrarë një shtetas dhe u plagos një tjetër. Strukturat e hetimit në Drejtorinë Vendore të Policisë Lezhë në vijim të punës për zbardhjen dhe dokumentimin me prova ligjore të ngjarjeve kriminale të ndodhura në qarkun tonë, në bashkëpunim të ngusht me prokurorinë e rrethit gjyqësor Lezhë, si rezultati veprime të thelluara hetimore dhe profesionale, bën të mundur dokumentimin me prova ligjore të ngjarjes së ndodhur me datën 9 shtator 2016 në Rreshen, ku u vra me armë zjarri shtetasi Sajmir Jaku dhe u plagos shtetasi Gjergj Sprenga. Si rezultati gjithë veprimeve hetimore të kryera dhe bashkëpunimit intensiv me Institutin e Policisë Shkencore për ekzaminimet laboratorike të provave të sekuestruara në vendngjarje, si dhe marrjes së çdo dëshmie të mundshme me interes për hetimin, vlerësimit çdo informacioni për identifikimin e autorëve dhe zbardhjen e ngjarjes, strukturat hetimore të Drejtorisë Policore të Vendore të Policisë Lezhë zhvilluan operacionin policor të koduar Gjurma, në kuadër të cilit u bë kapja dhe ndalimi i shtetasit DK, 40 vjeç, lindur në Kurbin dhe banues në Kruj. Në kuadër të hetimeve të kryera nga strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë Lezhë, në bashkëpunim me prokurorinë, bazuar në provat e grumbulluara, prokuroria pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë nxori urdhër ndalimi për këtë shtetas për veprat penale, vrasjat në rrethana të tjera cilësuese, e kryer në bashkëpunim dhe prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake e municionit. Ky shtetas, në bashkëpunim me shtetas të tjerë, dyshohet se ka kryer krimin e vrasjes së shtetasit Sajmir Jaku, kundrejt pagesës. Porositësit e vrasjes dyshohet të jenë një grup i strukturuar kriminal që vepron në qarkun Lezhë, tashmë të identifikuar dhe nën hetim nga ana e policisë. Për shkak të cilësisë hetimit dhe të ruajtjes së sekretit hetimor, nuk mund të bëjmë publike të dhëna të tjera për këtë çështje. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e shtetasit të ndaluar DK, në kuadër të operacionit policor Gjurma, janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 21 aparate celular dhe 6 mbajtëse të karta e SIM. Vazhdojnë hetimet për dokumentimin e plot e ligjor të kësaj ngjarje. Nga ana tjetër, strukturat e Drejtorisë Vendore të Policisë Lezhë, në koordinim me strukturat hetimore në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë Shtetit, në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kurbin, po punojnë intensivisht për zbulimin e dokumentimit ligjor të ngjarjes së rëndë të ndodhur me datë 22 korrik 2022 në Milot. Policia e Lezhës shpreh vendosmërinë e saj në luftën pa kompromis ndaj krimit, duke përdorë të gjithë kapacitetet e saj dhe duke bashkëpunuar ngushtë dhe me institucionet e tjera ligjzbatuese për identifikimin dhe vendjen para përgjegjësisë ligjore të autorëve të krimeve të kryera, si dhe ndërhyrjen për parandalimin e ngjarjeve të tjera të mundshme kriminale. Përfitoj nga ky rast të ftoj të gjithë qytetarët që mbështesin akoma më shumë policinë dhe të bashkëpunojnë me të për të denoncuar çdo paligjshmëri, duke ju garantuar anonimit të plot, reagim të mjerëshëm të panjshëm. Faleminderit. Duke qenë se jemi në fillim të dokumentimit me prova ligjore, dhe në respekt të timit, besojmë që kjo është e mjaftueshme për këtë konferencë.